Gjatë mbazitës të sajintës në rrethin në Buqizës, është vëritur një vatër e madhe zjarri si për lagje së re në Buqizë. Rritja e temperaturave, e ndimuar edhe nga era, ka bërë që zjarri të përhapet me shpejtësi, duke përfshirë 10 hektar pyje. Për shuarjen e flakëve, zjarrfiksja e ka patur të pamundur ndërhyrjen, për shkak të terrenit të vështirë. E vetmja mundësi për shuarjen e flakëve është vetëm nga ajri. Si të shihet edhe nga pamjet, flakët po i afrohen edhe dy antenave të kompanive celulare, të cilat mund të sillin rrezik në dëmtimin e antenave. Ndërkohë, në vend ngjarje ka qenë edhe policia lokale e Buqizës për të kryer hetimet, ku ka ngritur grupin hetimor, e cila po punon për zbardhjen e kësaj ngjarje.